Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka thënë se regjimi i kasapit të Ballkanit, Sllobodan Millosheviq, shkaktoi dhimbje që nuk shuhen asnjëherë. Ajo tha se është urgjencë kombëtare që krimet e kryera gjatë luftës të dokumentohen dhe të kërkohet drejtësi, raporton Kosova Press. Krimet e luftës, krimet kundër njerëzimit e gjenocidi i ushtruar nga regjimi i Millosheviqit shkaktoi dhimbje e cila nuk do të shuhet asnjëherë. Mijëra të vrarë, përfshi shumë fëmijë, mijëra gra e burra të dhunuar, mijëra persona të zhdukur me dhunë, të cilët ende mungojnë në familjet e tyre dhe i mungojnë gjithë Kosovës. Dhimbja e tyre nuk njeh kohë. Ajo është një plagë e hapur, plagë e gjallë, plagë e cila kullon çdo ditë dhe e cila akoma kërkon drejtësi. Në shumë vende të tjera në Kosovë, akoma priten më të dashurit, rreth 1600 të zhdukur me dhunë. Nëpërmjet kujtesës, të vërtetës dhe drejtësisë krimet jo vetëm që duhet të dënohen, jo vetëm që çdo ditë duhet të nderojmë ata që kemi humbur dhe dhimbjen e familjeve të tyre, por mbi të gjitha, edhe vetë e ardhmja duhet të ndërtohet mbi respektin për ta. 26 vite pas luftës, drejtësia ende mungon. Kryerësit e krimeve nuk janë gjykuar dhe viktimat, familjet e tyre ende vazhdojnë të presin. Familjet e të zhdukurve jetojnë çdo ditë me pasiguri dhe me dhimbjen dhe ankthin e pritjes. Disa nga dëshmitarët e të mbijetuarit po vdesin, duke marrë me vete pjesë të rëndësishme të së vërtetës. Prandaj detyrimi ynë institucional është më i madh se kurrë. Dokumentimi, ruajtja e kujtesës dhe kërkimi i vazhdueshëm për drejtësisë janë urgjencë kombëtare. E para e vendit tha se Kosova nuk do të lejojë që krimet të harrohen e gjenocidi të mohohet. Ato janë një deklaratë e fuqishme, se nuk do të lejojmë që e vërteta të shtrembrohet, se nuk do të lejojmë që kujtesa të shuhet. Këtu përkujtojmë fëmijët e vrarë, nënat dhe baballarët që nuk u kthyen kurrë, familjet që humbën gjithçka, ata që u zhdukën me dhunë, për secilin prej tyre, për gratë që përjetuan tmerrin e dhunimit në kohë lufte, dhe çdo viktimë të luftës, secilën pa dallim, për secilën prej tyre, kërkojmë drejtësi. Të mbijetuarit që jetojnë sot me plagë fizike, por mbi të gjitha plagë shpirtërore, janë personifikimi i rezistencës dhe i dinjitetit njerëzor. Janë zëri së vërtetës që asnjëherë nuk do të mund të heshtet. Kosova nuk do të heqë dorë. Nuk do të lejojmë që krimet të harrohen. Nuk do të lejojmë që gjenocidi të mohohet. Për secilin person të zhdukur, për secilin fëmijë të vrarë, për secilin viktimë të dhunës seksuale, ne do të flasim me zë të lartë, këtu dhe në çdo vend të botës. Drejtësia do të kërkohet pa u ndalur. E vërteta duhet të dëgjohet. Në Kosovë, edhe 26 vjet pas lufte, ende nuk dihet për fatin e rreth 1600 personave të zhdukur me dhunë gjatë luftës.